Mbas 5 vitesh, ta që ishte një lloj sfide me vetveten. I e keni përmbushur sfidën? Besoj se po. Beson se po? Besoj se jam edhe në momentin e dur se për, nga që unë kam konkuruar për grad dhe po vazhdoj studimet si që theksova, jam dhe në momentin e dur që kam bërë një zgjedhje të tillë. Pasi mbarova ciklin 5 vjeçar të RNA, tani do shoh për më lart. Në RNA, ka dhe vajza tjera? Jo, nuk ka. Ka patur konkurente, por nuk ka. Ka pasur konkurente. Pra ju jeni e vetmja vajzë e para në trupën RNA. Dhe që vazhdoi, dhe që vazhdoi ta mbaj. Dhe që vazhdon ta mbaj, sepse atje reparti funksionon në mënyrë të tillë që normohesh çdo vit. Çdo vit duhet kapësh normat dhe duhet të jam pothuajse të njëjtat norma me ato që konkuron. Pavarësisht se ka ndryshime dhe gjatë. Dhe ke vendosur ose mendon që ta vazhdosh gjatë? Shohim tani, shohim sepse kjo pisa... Baret nga normat apo edhe nga dëshira jote? Je kënaqur me punën që bën? Po jam, patjetër që po tani duke u rritur edhe mosha, nuk është se jemi më të reja në kuptimin që të kërkojmë për më shumë. Po, është një lloj profesioni që kërkon ka ca limite moshore. Ka limite, ka limite, por nuk po të them që ka, nuk po të them që nuk ka pozicione për të qenë komod. Ka dhe pozicione vende pune që duhet të jesh komod në këtë repart. Nuk është se komod në kuptimin që nuk përballesh me norma. Nuk përballesh me përditshmërinë edhe me punën që bën. Ka edhe në 5 vjet je gjendur në situatë vështirë. Të sikletshme, më shumë të sa të vështira, po jam gjendur, si jo, jam gjendur, por e kam kaluar, sepse jam përshtatur, jam përshtatur dhe kam parë edhe... Je dhe ti këtu? Po, unë jam e me flokti gjatë. Po, aty kemi qenë një mësim të reguës. Aty ishte mësim? Nuk mësim ishe... të reguës, ja, sepse pjesë në aksioni kemi, po kemi shumë pak, në më thënë nga që... Edhe janë të limituar, ai se jo çdo aksionioni mund të publikohet apo filmohet. Edhe përbën e problem. Në fakt, thelbi asaj që unë kisha sot, po mendoja, ishte të qenit në një vend ku duket i vështirë, pra të qenit grua në një pozicion që duket si pozicion burrash. Ju kam paragjykuar kur i thua dikujt që punon tek RNA. Beze rrezik mendoj që punon në administratë, thotë në zyrë me llogaritë ose me letra. Tani po isha sportiste, normale që jo se ka ekzistuar paragjykime, por kanë thënë, si e përballon, se zgjodhe atë, dhe me thënë, pyetje na më të ndryshme, por duke ma njohur dhe natyrën... Po kolegët e tjerë befasohen, ti je bashkë me ta? Tjetër që befasohen dhe janë shumë kurioz, janë shumë kurioz që të dinë, dhe me thënë... Kurioz se pse ke shkuar atje? Po pse kam shkuar, si e përballoj... Në fakt, ti jesh e vetmja grua në një botë burrash, si është? Di të them që du t'jesh shumë e kujdesshme ndaj detajeve dhe është, po, është e vërtet, dhe më thëmë, dhe t'jesh e vetëmja në normali që mund je dhe privilegjuar. Kinematografia amerikane ka pasur filma tërë për gratë që hynë në ushtri dhe u përballën derisa u pranuan psikologjikisht nga, po e quaj nga dominatorët.